Cili duhet të mbahet përgjegjësi konkretisht? Kjo është një mas, në një farë mënyre do t'japi një efekt të vogël për një kohë të shkurtër, por nga pikpamja afatgjate ajo do të ketë efekt negativ. Sepse në fakt, po nuk e zgjidhe problemi në themel, po nuk e evidentove në themel cili është problemi me shkarkime të paramenduara ose në blok, nuk zgjidhet problemi. Për para njave u shkarkua drejtori për gjithshme po, policisë kryptare. Mos batimi i ligjit, jo, mos në gjykimin tim, nuk e zbatojnë atë. Ekziston paketa ligjore dhe aktet në ligjore janë të plota. Por ka një munges morali në zbatimin e ligjit, ka një loj munges e vullneti. Jo se u mungon vullneti strukturave shtetërore, por sepse mbështetja që ato kanë në zbatimin e ligjit, është jo e mjaftushme. Pra po thoni që janë të demotivuar? Janë të demotivuar dhe mungon bashkëpunimi ndër institucional, midis këtyre agjensive. Nuk është një agjensie vetëm, janë disa agjensi, sepse është, jesh ana operacionale në det, është ana e kufizimeve në tokë, janë disa element që janë shumë agjensi. Por thelbi është që mungesa e motivimit për ushtrimin e zbatimit ligjit është elementi thelbësor. Dhe kjo vim për shkak sepse në të kaluarën, në qofse do të analizojmë me vëmendje, kur ka pasur raste të ngjashme, shteti nuk ka qenë në krahun e personelit që ka zbatuar ligjin. Por në një farë mënyre edhe i kanë dëshkuar ata. Unë mund t'ju jap raste konkrete. Po marim rastin e dënimit të 5 marinarve në Vlorë në vitin 2011. Po, të cilët shpëtuan 55 sirian dhe në fund u futën në burg dhe sot janë të pushuar nga puna, të pezulluar, por kanë fituar të drejtën në shkallën e parë. Pra, ata argumenti kur vin puna për të dënuar ose për të demotivuar struktura shtetërore, strukturat koordinojnë me njëra tjetërën. Ose marim rastin për shëmull arestimi i dy skafistëve në vitin 2020, të cilët u arestuan për trafik të qenive njerëzore dhe u liruan më mbrapa dhe si vjet u arestuan për sërin nga spaku. Pra ekzistojnë disa, apo mund të marim rastin e kontenierit në Durrës, ku u arestuan në blok 20 punojnë të siguri sportit dhe sot janë të lirë. Pra, veprimet të cilat duhet të kryejnë struktura shtetërore e prorët, e këtyre që janë në kontakt me keqbërësin, duhet në të tila që të motivojnë zbatimin e ligjit, jo të demotivojnë zbatimin e ligjit, të demotivojnë këto struktura, pyetja shtrohet, a kishte njeri kapacitete ose mundet të kontrollon të pikërisht këtë policë, si e kishte, a ishte kontrolluar në njerë polici që kishte skafin, kishte certifikat, kishte patent, ishte skafi registruar. Pra, a kishte njeri vullnet që ta bënde këtë gjë, a mund ta bënde njere para? Pra, a kishte mbështetje nga lartë që ta bënde këtë loj veprimi? Dhe pas ta e do vim të kë fakti që a i ka shkelur ligjin dhe është përgjegjës. Personalisht a i është përgjegjës, por në gjykimin tim dy anarsve të kresore, që ka arre gjithë kjo, është mungesa e vullnetit të strukturave, e motivimit të strukturave për zbatimin e ligjit, dhe e dyta mungesa e koordinimit ndër institucional për këtë gjë, për garantimin e sigurisë.